Në piesën juklindore të vendit, rrëz malit Bistra, gjendet një fshat i vogël i quajtur Baqisht, në përmes të cilit kalon edhe lumi me po të njëjtin emër, Baqisht. Banorët e këtij vendi janë shqiptar, dhe si pas historianve janë pasardhës të fisit ilir penestëve. Por ajo që e karakterizon këtë popull nga fshatrat e tjerë të Korçovës është gjuha. Pavarësisht se ishin të detyruar të flisnin maqedonisht, ata me komngulsi e ruajtën identitetin e tyre kombëtar në përshekuj, në përmjet veshjes, këngëve, zakoneve në përdarsma apo riteve mortore, të cilat kryekëput janë të njëjta me shqiptarët e Korçovës.